Horoskopi ditor, e diel, 15 mars 2026. Dashi. Hëna e kalon ditën në sektorin tuaj të dëshirave, idealeve dhe miqësisë, i dashur dash, duke nxitur një nevojë për të ndjerë shpresë plot dhe i lidhur. Mund të jetë gjithashtu një ditë me shumë energji dhe gjallëri rreth një çështjeje ose një personi nga e kaluara juaj që është rishfaqur. Mund të zbuloni se keni më shumë energji për të qetësuar diçka ose për të marrë me një problem bezdisës një herë e përgjithmonë. Një informacion i ri ose një kujtim i papritur mund ta bëjë mendjen tuaj të shkojë me shpejtësi sot dhe mund të ketë një pasqyrë të re për një çështje. Nëse mund ta shfrytëzoni energjinë shtesë, kryesisht energjinë mendore, mund të jeni shumë produktiv sot. Mund të ketë një dëshirë për të ndarë diçka private ose për të liruar një barë mendore, megjithse mund të dëshironi të kontrolloni 2 herë që nuk po zbuloni diçka para kohe. Mblidhni faktet tuaja para se të hidheni në diçka. Meqense Merkuri është ende retrograd dhe ai përputhet me sundimtarin tuaj në sektorin tuaj të nëndërgjegjes dhe të së kaluarës, frustrimi për një problem të kohëve të fundit që po shfaqet përsëri mund t'ju mposhtë. Mundohuni të mos bëni lëvizje të nxituara, si në planin fizik ashtu edhe në atë mendor. Demi. Energji e mirë është me ju sot për të njohur prioritetet tuaja, i dashur dem, ose për të marrë me përgjegjësitë tuaja. Objektivat personale dhe profesionale fitojnë vrull dhe ju ndiheni mjaft pozitiv për atë që mund të arrini në të ardhmen. Të tjerët mund t'ju vënë re për pikpamjen tuaj veçanërisht unike ose vëzhgimet e sakta sot, dhe ju mund të shijoni një ndjenjë të këndshme gjallërimi dhe entuziazmi. Kini kujdes se mund të ketë një tendencë për të keq interpretuar ose për të investuar shumë energji në diçka për të cilën ndryshoni mendje më vonë. Gjithashtu, mund të jetë veçanërisht e rëndësishme t'i kushtoni vëmendje sinjaleve emocionale, jo vetëm atyre intelektuale, dhe të shmangni marrjen për zemër të komenteve të tjerëve ndoshta të pandjeshme. Përndryshe, kjo mund të jetë një ditë emocionuese në të cilën vizionet dhe idetë e reja janë frymëzuese dhe ndezin një zjarr nën ju. Bisedat me miqt ose grupet dhe takimet në përgjithësi janë të gjallëruara. Kërkoni mundësi miqësie dhe zgjerimi, por prisni deri më vonë për fillime të reja kur Merkuri nuk është më retrograd dhe periudha juaj e tërheqjes ka mbaruar. Binjakët. Je më i prirur të lëvizësh, të ndërmarrësh veprime dhe të trajtosh fushat problematike tani se sa zakonisht sot, i dashur binjak. Dikush mund të nxjerrë në pa cilësitë e tua më aktive dhe iniciuese tani dhe t'ju inkurajoj të ndiqni atë që dëshironi. Po komunikoni dhe po shfaqeni me forcë të konsiderueshme sot. Me siguri do të gjeni mënyra për të përmirësuar metodat tuaja, por keni kujdes që të mos shqyteni plotësisht në një problem. Një problem i vjetër që ishte lënë mënjan tani mund të rishfaqet, ose mund të ndiheni të shtyrë për të zgjidhur një çështje të ndërlikuar. Do të ishte mirë të linit diçka pas krahave një herë e përgjithmonë, por keni kujdes për padurimin dhe lëvizjet impulsive ndërsa Marsi dhe Merkuri retrograd vinë në një vijë. Fjalët dhe veprimet e penduara të bëra tani mund të jenë të vështira për të mbajtur mend më vonë. Je i vendosur dhe i vërtet me veten në marrëdhëniet me të tjerët dhe zgjidh rrugën e duhur nëse njerëzit po të prekin. Mund të përjetosh një rritje të motivimit për të trajtuar problemet ose për të rifilluar një projekt të vjetër, por mund të kesh shumë më tepër ide se sa kohë. Gaforja. Ka të ngjarë të ndjeni më shumë besim në aftësinë tuaj për të kryer gjërat sot, i dashur gafore. Një lidhje me dikë mund të thellohet sot. Një ndjenjë më e fortë qëllimi mund t'ju jap energji. Kjo është një ditë me motivim dhe vendosmëri në rritje për të kryer gjërat, ose të paktën, për të kuptuar diçka më plotësisht. Ka një dozë shtesë mbretësie në kapacitetet tuaja mendore tani, dhe jeni të prirur të shikoni nga e kaluara për të shqyrtuar problemet ose për të lënë diçka në harres. Për rezultatet më të mira, përqendrohuni në lidhjen e gjërave të lirshme. Mund të jeni të shpejtë për të debatuar ose mbrojtur një mendim ose kauz. Megjithatë, keni kujdes nga shumë gjëra që jetojnë në mendje, pasi kjo mund të zbejë përkohësisht ndjeshmërinë ndaj sinjaleve emocionale. Jeni të kujdesshëm për atë që shprehni, dhe nëse diçka e thënë ju shqetëson vërtet dhe bën që mendja juaj të nxitojë, përpiquni të prisni para se të reagoni, pasi tendenca për të keq interpretuar është e lartë. Luani. Kjo është një ditë e mirë si për të marrë vesh me të tjerët ashtu edhe për të kryer punët, i dashur Luan. Duket se keni energji të tepërt sot, kryesisht për shkak të entuziazmit për atë që mund të arrini tani dhe në të ardhmen. Kjo është një kohë e mirë për të marrë me projekte ose përpjekje që i keni lënë pas dore ose që i keni shmangur në të kaluarën.
Ka guxim mendor për të mbështetur, më shumë se zakonisht, si dhe një dëshirë të vërtet për t'i bërë gjërat të ndodhin. Mund të ketë një ndjenjë konkurrence sot, dhe kjo mund të përdoret pozitivisht si motivim për të bërë përmirësime. Shqetësimi mund t'ju çojë në zbulime të mëdha, por gjithashtu mund t'ju çojë në një rrugë shkënjyese nëse nuk jeni të kujdesshëm. Përqendrohuni te problemet ekzistuese tani për rezultatet më të mira, në vend që të kërkoni të reja. Shmangni presionin shumë për përgjigje nëse nuk jeni të përgatitur t'i merrni vërtet ato. Jeni të vendosur dhe të sinqert në marrëdhëniet tuaja me të tjerët, por shmangni fjalët dhe lëvizjet e nxituara. Virgjëresha. Virgjëresha e dashur, sot mund të ketë një ritëm të përshpejtuar dhe energjik në një marrëdhënie, si dhe komunikime të animuara ose impulsive. Të tjerët mund të reagojnë fuqishëm ose të veprojnë paksa në mënyrë të paparashikueshme. Mund të rishikoni një problem të vjetër dhe këtë herë të gjeni përgjigje për të, megjithse mund të ndiheni paksa shumë intensiv ndërsa e bëni këtë. Një marrëdhënie e vjetër ose një person i rëndësishëm në jetën tuaj mund të jetë në fokus të fortë. Mund të jeni veçanërisht të përqendruar në ide ose lëvizje, dhe ndoshta në të dyja, por mund t'ju duhet ta lini trurin tuaj të pushojë. Megjithatë, keni kujdes për lëvizjet të nxituara në këtë kohë, pasi mund të mendoni se e dini të gjithë historinë, por ka më shumë për të ardhur më vonë. Peshorja. Një problem ose ankesë e vjetër, veçanërisht në lidhje me punën ose shëndetin, mund të shfaqet sot, duke kërkuar vëmendjen tuaj, e dashur peshore. Mund të ketë një ritëm të përshpejtuar në rutinat dhe punën tuaj, dhe mund të ndjeni një dëshirë të papritur për të zënë, për të bërë një ndryshim të vërtetë dhe për të zgjidhur problemet. Është një kohë e shkëlqyer për të gjetur mënyra për të zvogëluar shpërdorimin, pasi jeni veçanërisht të shkathët dhe mund të arrini lehtësisht në qëllimin ose në fund të fundit. Energjia mendore është e fortë sot dhe është më mirë ta përdorni atë për të pastruar rrëmuin ose për të pastruar jetën tuaj në mënyra të vogla, por domethënëse. Kini kujdes nga fjalët e mprehta, pavarësisht nëse i dëgjoni apo i thoni. Ekziston një cilësi biznesi, paksa e paduruar gjatë ditës. Akrepi. Dëshira për të ndjerë rehat dhe komod është me ty sot, i dashur akrep. Fytyrat dhe vendet e njohura janë qetësuese dhe terapeutike tani. Megjithatë, mund të ketë gjallëri rreth romancës, një miku ose një projekti krijues sot, me Marsin dhe Merkurin retrograd që takohen në një sektor të tabelës suaj që rregullon këto çështje. Mund të ketë surpriza ose emocione tani, një dëshirë për të shkuar deri në fund të një çështjeje dhe një nevojë për të zgjidhur një problem nga e kaluara. Mund të ngjalleni nga një interes ose ide dhe mund të përqendroheni në ide, projekte apo edhe njerëz të kaluar. Është një ditë e fortë për të ndjerë i motivuar për të zgjidhur gjërat. Një dëshirë e pamohueshme për të shprehur në një mënyrë krijuese dhe unike mund të mbizotërojë. Për sa kohë që shmangni vendimet impulsive ose një prirje tepër konkurruese, kjo mund të jetë një ditë e shkëlqyer për rritjen e niveleve të motivimit, duke bërë një ndryshim të vërtet në listën tuaj të detyrave dhe duke zgjidhur problemet e vjetra. Shigjetari. Shigjetari dashur, kjo mund të jetë një ditë e mirë për të vazhduar aty ku e keni lënë në një projekt të vjetër, veçanërisht në shtëpi ose me familjen. Diçka nga e kaluara mund të rishfaqet dhe mund të jetë freskuese ndërsa zbuloni nevoja që ose i keni mohuar ose thjesht i keni anashkaluar. Shtëpia mund të mos jetë pikërisht parajsa juaj sot, pasi ka të ngjarë të jetë mjaft e zënë dhe ndoshta kaotike, dhe nëse jeni larg shtëpisë, mund të jetë që truri juaj të ndihet i mbingarkuar ose veçanërisht i ngacmueshëm. Përgatituni për ndryshime në plane dhe një nivel të caktuar shqetësimi, por edhe një shans të vërtet për të bërë gjërat. Bisedat mund të jenë të gjalla. Një partner mund të marrë drejtimin sot ose t'ju energjizojë dhe inkurajojë. Hëna e kalon ditën në sektorin tuaj të komunikimit, duke shërbyer për të rritur kuriozitetin dhe dëshirën tuaj për të diversifikuar. Bricjapi. Ju flisni me më shumë pasion sot, i dashur bricjap, dhe mund të jeni më të shpejtë se zakonisht në komunikim. Sigurisht, komunikimi i nxituar ndonjëherë mund të jetë për të ardhur keq, kështu që mund të dëshironi ta keni kujdes këtë, por mund të shijoni shumë mirë aftësinë për të marrë vendime më të shpejta ose për të trajtuar një çështje që e keni lënë mënjan. Energjia mendore është e lartë sot dhe duhet të mbahet mend se njerëzit mund të mos thonë atë që kanë në zemër. Si e tillë, është më mirë të mbani një distancë emocionale kur nëse përfshiheni në debate. Mund të ketë shumë shpërqendrime, por kjo mund të jetë një ditë e shkëlqyer për të ringjallur një interes ose ide të vjetër mendore. Përballimi i bllokimeve është i mundur.
Synoni t'i përgjigjeni një dëshire për të kujdesur për çështjet e biznesit ose për të zhvilluar një talent. Ujori. Kjo mund të jetë një ditë energjike dhe motivuese, i dashur ujor. Hëna në shenjën tuaj intensifikon emocionet tuaja dhe rrit ndërgjegjësimin tuaj për nevojat dhe dëshirat tuaja. Gjithashtu mund të ndiheni mjaft të motivuar për të vënë idet në veprim, për të zgjidhur problemet dhe për të kryer gjërat, veçanërisht me financat dhe biznesin tuaj ose çështjet praktike. Mund të ketë një arsye për të mbrojtur veten ose për të dalë në mbrojtje të dikujt në një nivel mendor. Jeni pak më impulsiv se zakonisht dhe vendimet mund të merren shpejt, idealisht jo me nxitim. Kjo është një kohë e mirë për të rishikuar idetë e vjetra dhe ndoshta për t'i përditësuar ato. Rishikimi i blerjeve ose buxheteve të kaluara mund të jetë i frytshëm. Megjithatë, kjo nuk është koha për t'u përfshirë plotësisht, pasi Mërkuri është ende retrograd deri në datën 20 dhe aktualisht është i acaruar nga Marsi, i cili po ushtron presion dhe mund të çojë në gabime. Peshqit. Energji e mirë është me ju si për të përmbushur nevojën tuaj për kohë vetëm ose private, të dashur peshq, ashtu edhe për t'u lidhur me të tjerët. Mund të ndjeni nevojën për të rënë në kontakt me ndjenjat tuaja më të thella për një çështje. Megjithatë, energjia mendore është e bollshme sot, dhe ndërsa ndonjëherë mund të kalojë kufirin e teprimit, mund të bëni shumë me të nëse e trajtoni mirë. Dëshira për të ndërtuar diçka për veten tuaj ose për të ndërmarrë veprime mbi idetë tuaja mund të jetë e fuqishme tani, dhe jeni më të gatshëm të bëni atë që duhet për të bërë që gjërat të ndodhin. Mund të dëshironi të keni kujdes për vërejtje impulsive ose të pandjeshme pa dashje, pasi mendja juaj po punon shumë më shpejt se zemra juaj dhe me një ritëm më të shpejt se ai i shumicës së njerëzve përreth jush. Sigurisht, mund të thoni diçka dhe menjëherë të përgatiteni për kontrollin e dëmit. Sidoqoftë, mund të vendosni të merrni në konsiderat së pari pasojat dhe t'i kurseni vetes të lashe. Mund të ketë disa kthime prapa ose frustrim tani që shërbejnë si një shtytje për të pastruar kuvertat për fillime të reja. Mundohuni të mos bëni lëvizje ose komunikime të nxituara tani, pasi Mërkuri është ende retrograd në shenjën tuaj, deri më 20, dhe ende nuk keni të gjithë informacionin ose burimet për të ecur përpara. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.